Gjermania mbështet Shqipërinë për hapjen e negociatave. Kancelaria Merkel ja tha këtë Edi Ramës për para medjave, pa nisur akoma një takim prej 90 minutash, por ajo u shpreh se vendimi për votën e qershorit do të merret në javët në vazhdim. Shqipëria disa parakushte i ka plotësuar fort gjatë javëve të ardhshme. Ne do të krijojmë opinionin ton përfundimtar, nëse ka ende gjëra që duhen bër, apo është bër përparimi mjaftueshëm, dhe gjithashtu do ta diskutojmë këtë me kolegët tan evropian. Gjermania do të mbështesë. Gjermania do të jetë ndihmuese në mënyrë që të mund të shohim përparimin e dëshirueshëm që të marrim një vendim në qershor. Kryeministri Rama kërkoi ndihmën e kancelares duke thënë me bindje se Shqipëria e meriton të nisë bisedimet. Dhe unë shpresoj shumë që të marrim në mbështetjen e Gjermanisë dhe të kancelares në qershor. Unë kam ardhur këtu për të përcjell kancelares bindjen time se Shqipëria nuk duhet të mbasi kohë dhe energji në pritje të çelës negociatave, sepse e ka merituar këtë. Kancelaria Gjermane siguroi mbështetjen e mëtejshme duke njohur progresin e bërë. Ne do të vazhdojmë të mbështesim Shqipërinë për reformat, sikundërse deri më sot. Këtë e kemi bërë dhe do të vazhdojmë edhe mëtej. Më lejoni të them shprehimisht se Shqipëria ka kryer reforma të rëndësishme. Këtu e kam fjalën për reformën në drejtësi. Tani kontrolli duhet të zgjerohet edhe në polici. Unë vetëm mund ta inkurajoj kryeministrin të vazhdojë në këtë rrugë. Kryeministri Rama mbylli konferencën për shtyp me modifikimin e shprehjes së njohur të Paskovashës. Është vendi ku muslimanët krishterë të rritur e të rinj, nga veriu apo nga jugu, kanë një fetë përbashkët, që është religion. Rama pati një takim edhe me presidentin e Bundestagut gjerman, ku do të shqyrtohet vendimmarrja për Shqipërinë, si dhe me komisionin për çështjet e BE-s në Bundestag.